Të ndëruar shikues, përshëndetje, jemi me duelin në ndërmjet Gjilanit dhe Prishtinës i vlefshëm për javën e 20 në Superligën e Kosovës që fillon takimin në stadiumin me bari sintetik në Gjilan. Hasan Hyseni, ja mundësi atani për Prishtinën, u ka çfarë rasti ishte ky korner për skuadrën e Prishtinës, korneri krejt në fund të pjesës e parë, çfarë rasti lëshon Kreshti Kuka. E tani hapet loja në kraun tjetër, një pasim më shumë i mirë në drejtim të Edi Bashës. Arkimi nga Basha, rrezik mund të jetë 1-0. Jarovic, debutim dhe gol për sulmuesin shtatë lartë Boshnjak, Senad Jarovic, minute 51 dhe Gjilani avancon 1-0. Arkimi mirë, arkimi fort, të lovi aty, rast ideal, kërkojnë që të shikohet vari këto me sigurin. Me në vërtet vështirë të shihet kjo, a e ka kaluar topi komplet vijën fatale. Pa e kaluar nuk është gol. Do e vazhdojnë, nuk ka gol. Betet 1-0 për Gjilani. Dhe ndërhyrja nga Aridon Blaca për vazhdojnë Reziku, aty golditja 1-1. 1-1. Po duke se ishte Popo, Ardian Limoni, minuta 83 ndeshjes, shënon kundër ish rivalit lokal, ish antari dritës, tani në fanelën e Prishtinës, në rikthimin e tij në Superligë, parazon rezultatin në 1-1. Jashtë zonës është Drilon Islami, golditja nga Islami, çfarë fati tani për skuadrën e Gjilanit. Bravo Liman, bravo Liman, bravo. Bravo Gjona. Hajde, vazhdan, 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 hajde. Kaçka, moti, kaçka. Tani Donaldo Aška provon golditje nga distanca. Intervenon. Vëmbyllë to, 1-1 për sëri barazim.